E Diela Shqiptare mundësohet nga Spring, Espumi San, Spitali Amerikan, Murebest, Eudorlin, AMC, sponsor i përgjithshëm. Won't you be my, won't you be my, won't you be my Valentine? Because I adore you, I'd give anything for you. You make me smile, smile, smile. And now I shout to the world my love for you. Pranvera vjen me përfitime trefish. AMC Universal Mujore ofron plot minuta e SMS brenda rrjetit dhe minuta kombëtare dhe tani 3 herë më shumë internet 3G. Madje këtë pranverë, interneti shumëfishohet edhe me paketat AMC Super Universal. Lundrim të këndshëm. Qendra e Gruas dhe Fertilitetit në Spitalin Amerikan është e vetmja qendër që ofron një gamë të plotë të shërbimeve për shëndetin e gruas. Jo vetëm ekipi i duhur dhe mjekët më të mirë, por edhe mundësitë fizike dhe aparaturat më të avancuara janë pjesë e këtij spitali. Qendra më e mirë në Shqipëri e fertilizimit in vitro, nga shtatzania në lindje, nga check-up-i gjinekologjik në problemet e fertilitetit, nga problemet e thjeshta gjinekologjike në kancerin e qafës së mitrës. Spitali Amerikan, për një shëndet të mirë të gruas në çdo moshë të saj. Murebest, përfaqësues ekskluziv i fabrikave më cilësore të mobilerisë italiane në Shqipëri dhe Kosovë. Murebest, mobilimi i apartamenteve, vilave, hoteleve me artikuj të certifikuar të standardeve europiane. Murebest, asistencë projektimi me studio arkitekture italiane. Murebest, tashmë përfaqësues ekskluziv i prodhimeve elitare Form Italia për të gjithë Ballkanin. Pas çdo vakti, përtyp Orbit Professional me mikrokokrriza. Pastron dhëmbët në mënyrë të ndjeshme. Hapi përtyp Orbit. Ndoshta ka uri. Mos do të pi. Ai po qan sepse i dhemb barku dhe ka nevojë për Espumisan Emulsion. Espumisan Emulsion në mënyrë efektive lehtëson dhimbjen e barkut dhe mund të përdoret që javën e parë të jetës. Espumisan Emulsion, sepse një bebe i qetë është lumturi për mamin. Berlin Chemie.